dashuron. Ajo syt e mi ka fiksim. Ajo më dashuron. Ajo dashuron trupin tim. Më dashuron se jam i dhjamur. Më dashuron se jam i hedhur. Më dashuron se ditë sillem. Më dashuron ke të drejtë. Më dashuron se unë përtrinem. Më dashuron se jam i fortë. Më dashuron se jam i bukur. Ajo më do për gjithmonë. Ajo më dashuron. Sepse thjesht më dashuron. Thank you.